Pastaj, një nga këto vajzat, me shumë mundësi do jetë banorja e parë e Big Brotherit. Wow. Përshëndetje dhe mirë se keni ardhur në Kosova Today. Jam Sara Kolami dhe do flasim për emisionin tim të ri. Është më i madhe se ylli, kupton? Patjetër. Supernova. Nice. Edhe është një reality me modela. Është një program reality me modela që do jetë për ditë, edhe pastaj do kemi prime-in, ku do diskutojnë shumë polemika, tematika, edhe do bëhet eliminimi. Oh. Okej. So, do jetë shumë dinamike, shumë serioze, shumë e sofistikuar, shumë A sharmante. duhet më dok veç të bukura modelet, apo duhet Ato më pas duhen të jenë disa patjetër të karakteristika tjera? bukura, po bukuria është relative. So, mund të jenë thjesht vetvetja, të kenë personalitet, të jenë të forta, sepse në pjesën e modelingut duhet të kesh vetbesim, edhe duhet të jesh e veçantë. Sepse ku ka më bukur se ta jesh vetvetja dhe aty godet. Se po presim gjitha vajza që duan të bëhen modele,